Mirëmëngjesi të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do të jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot shënon 14 tetor dhe kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. Ngjarje 1834. Henry Blair është afroamerikani i parë i cili fiton patent në SBA edhe atë për mbjellës të Misrit. 1835. John Templeton, John Moore, Stanley Cuthbert dhe Ellen Ritchie u dënuan në Wheeling, Virginia për shkak të mësuarit ilegal të zinjve për të lexuar. 1888. Louis Le Prince zhvillon filmin e parë të quajtur Rothhay Garden Scene me gjatësi 2 minuta e 11 sekonda. 1924. Trupat britanike marshojnë në Athinë. 1926. Holanda dhe Indonezia nënshkruajnë ndërprerjen e sulmeve. 1968. Amerikani Jim Hines është i pari i cili në garën 100 metra vrapim për meshkuj arrin kohën 90 sekonda dhe atë 9.95 sekonda, rekord të cilin do të mbaj gjerë në vitin 1983. 1981. Zëvendës kryetari Hosni Mubarak zgjidhet kryetari Egjiptit një javë pas vrasjes së kryetarit Anwar Sadat. 1982. Presidenti Amerikan Ronald Reagan i shpall luftën ndaj drogës. Lindje 1425. Lindi Alessio Baldovinetti, piktor italian. 1890. Lindi Dwight D. Eisenhower, presidenti 34 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 1914. Lindi Mudëris Haki Efendi Sarmajaj, adhetar shqiptar. 1927. Lindi Roger Moore, aktor britanik. 1930. Lindi Mobutu Sese Seko, politikan nga Zaire. 1939. Lindi Ralph Lauren, kreator mode amerikan. 1940. Lindi Cliff Richard, këngëtar amerikan. Vdekje 1941. Vdiq Hjalmar Soderberg, shkrimtar, prozator dhe gazetar suedez. 1977. Vdiq Bing Crosby, këngëtar dhe aktor filmi amerikan. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Dridroa Gollit, i cili ka qenë një nga figurat më të shquara të letërsisë shqipe të shekullit të 20. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Dridroa Golli u lind më 13 tetor 1931 në Menkulas të rrethit të Devollit afër Korçës dhe u nda nga jeta më 3 shkurt 2017 në Tiranë. Pasi mori mësimet e para në vendlindje, vazhdoi gjimnazin e Gjirokastrës, një shkollë me mjaft traditë. Ai vazhdoi studimet e tij në Fakultetin e Arteve në Shën Petersburg. Ai ka punuar shumë kohë si gazetar në gazetën e përditshme Zëri i Popullit dhe për shumë vjet ka qenë kryetar i Lidhjes së Shkrimtarëve dhe Artistëve të Shqipërisë. Për 30 vite me radhë, Dridroa Golli u zgjodh deputet. Krimtaria e tij letrare është mjaft e pasur në gjini e lloje të ndryshme: poezi, poema, tregime, novela, romane, drama, skenar, filmash e të tjerë. Agolli është fitues i disa çmimeve dhe i nderimeve të tjera. Disa prej veprave më të rëndësishme të tij janë përkthyer në Perëndim e në Lindje. Dridroa Golli hyri që në fillim në letërsinë shqiptare vitet 60 si një protagonist i saj, duke i ndryshuar përmasën e së ardhmes. Në veprën e tij, Agolli e vendosi veten si protagonist bujku dhe bariu, fshatari dhe studenti, malcori dhe fusharaku. Agolli u bë poet i tokës dhe i dashurisë, shkrimtar i filozofisë dhe i dhimbjes njerëzore. Vepra letare e tij
krijoi traditën e re të letërsisë shqiptare. Ajo na bën të ndihemi dinjitos përballë botës së madhe. Si shkrimtar i madh i një gjuhe të vogël, ai është po aq i dashur prej lexuesve bashkëkombas, sa dhe në metropolet e kulturës botërore. Agolli dhe brezi i tij letrar, vitet 60, nuk u paraqiten në ndonjë poetik të re, sado që u diskutua mjaft edhe për rimën dhe ritmin, me vargun e lirë dhe vargun e rregullt për rreptësinë e poezisë. Më shumë përvoja e tij kurioze sa traktatet teorike bëri që të ndryshojë rrënjësisht tradita e vjeshërimit shqip. Agolli u shfaq në letërsi si një autor me kërkesa të larta për poezinë. Ai synoi një poezi më të përvetshme. Agolli krijoi poezinë e unit, përkundër poezisë së neve, që shkruaj për të bashkuar masat. Agolli krijoi një model të ri vjeshërimi në problematikë dhe në mishterinë letrare. Gërshetoi natyrshëm vlerat tradicionale të poezisë me mënyra të reja të shprehjes poetike. Thjeshtësia e komunikimit, mesazhet universale dhe shpreha e hapur e ndjeshmërisë janë shtyllat e forta ku mbështetet poezia e tij. Në prozën e tij, Agolli solli risi vetëm në strukturën narrative, por edhe në galerinë e personazheve të veta. Ata janë sa të çuditshëm, aq edhe të zakonshëm, sa tragjik, aq edhe komik, sa të thjesht, aq edhe madhështor. Frazologjia e pasur popullore dhe filozofia jetësore e bëjnë përgjithsisht tërveprën letrare të Agollit sot për sot ndër më të lexuarën. Ndahet nga jeta në moshën 85 vjeçare, pas një sëmundje kronike në mushkëri, por ai mbetet një nga figurat më të shquara të penës shqiptare. Tani do të kalojmë në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim për historinë e zhvillimit të Rotës. A e dini historinë e zhvillimit të Rotës për ta bërë atë funksionale? Rota është një nga shpiget më themelore dhe më domethënse në historinë e teknologjisë e transportit. Zhvillimi i Rotës ka një histori të gjatë dhe është ndërthyer me zhvillimet kulturore dhe teknologjike në përkora të ndryshme. Rotat e para u zhvilluan në mesjetën e hershme dhe antikitet. Ka shumë shenja të paraqitjes së Rotës në periudhën e mesjetës së hershme dhe antikitetit. Në Egjiptin e lashtë ka prova të një mjeti të rrotulluar në shtëpinë e faraonit Tutankamun, që daton në shekullin e 14 para erës sonë, i njohur si trupi rrotulluar i shtëpisë së faraonit Tutankamun. Rota ka pasur një rol të rëndësishëm në zhvillimin e qytetërimeve antike të lindjes së mesme dhe Azis. Në Kinën e lashtë shumë shekuj para erës sonë kishte përdorim të gjerë të rotave për transportin e mallrave dhe ushqimit. Në botën perëndimore, përdorimi i rotave për transport u rikthye me fuqi në periudhën e rilindjes dhe më pas. Rotat filluan të përdoren në mënyrë më intensive për transportin e njerëzve dhe mallrave në Europë, duke ndikuar thellë në zhvillimin e qytetërimeve dhe tregtisë. Në shekullin e 19 me zhvillimin e teknologjisë avancuar dhe revolucionin industrial, rota u bë një pjesë e rëndësishme e mjeteve të ndryshme transportuese. Kjo periudhë pa fillimin e përdorimit të rotës në biçikleta, si dhe më vonë në makina dhe në mjetet e tjera motorike. Ndërtimi i biçikletës fillimisht në shekullin e 19, i njohur si biçikleta e Dreisit, shënoi fillimin e një periudhe të re në transport. Biçikleta shpalli lirinë e lëvizjes dhe u bë një mjet i rëndësishëm për shumë njerëz. Gjurmët pneumatike dhe inovacionet e tjera në shekullin e 19 dhe 20, përmirësimet të mëtejshme në teknologjinë e rotave përfshin zhvillimin e gomave pneumatike, të cilat ndihmuan në përmirësimin e performancës dhe rehatisë së transportit. Në shekullin e 20, me ndryshime dramatike të revolucionit industrial dhe përdorimin e motorëve, automjetet filluan të zëvendësojnë transportin tradicional me kuaj dhe biçikleta. Përparimet teknologjike në inxhinieri dhe materiale bën makinat më efikase dhe më të përshtatshme për shumë lloje të përdorimeve. Në dekadat e fundit ka pasur një rikthim i interesit për biçikletat përfshirë ato elektrike si një alternative qëndrueshme dhe shëndetshme për transportin personal. Sot rota është pjesë thelbësore e infrastrukturës së transportit global dhe ka evoluar nga një mjet themelor në një teknologji të avancuar dhe një mjet personal. Zhvillimet vazhdojnë me synime të ndryshme përfshirë mbrojtjen e mjedisit, sigurinë dhe përdorimin e energjisë së qëndrueshme. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e shtunë. Territori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me diell dhe vranësira kalimtare, të cilat do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 26 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metër për sekondë në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime
deri në 2 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 16 deri në 25 gradë Celsius. Kukës, 12 deri në 22 gradë. Peshkopi, 16 deri në 24 gradë. Tiranë, 16 deri në 25 gradë Celsius. Durrës, 19 deri në 22 gradë. Kavaj, 20 deri në 22 gradë. Elbasan, 16 deri në 26 gradë Celsius. Berat, 16 deri në 25 gradë. Korç, 11 deri në 21 gradë. Vlorë, 18 deri në 25 gradë Celsius. Gjirokastër, 17 deri në 25 gradë. Sarandë, 16 deri në 22 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e shtunë. Territori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me dia dhe vranësira kalimtare të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 26 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovicë, 13 deri në 24 gradë Celsius. Podujev, 10 deri në 23 gradë. Skënderaj, 12 deri në 24 gradë. Pej, 16 deri në 23 gradë. Prishtinë, 14 deri në 25 gradë. Gjakov, 13 deri në 26 gradë Celsius. Malishev, 15 deri në 25 gradë. Gjilan, 13 deri në 23 gradë. Ferizaj, 12 deri në 25 gradë. Kaçanik, 16 deri në 23 gradë. Prizren, 13 deri në 25 gradë Celsius. Të nderuar të rishikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashkë do takohemi sërish nesër po në të njëjtën orë. Ndërkohë ju ftoj të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.